U godit me shuplak nga mësuesi i tij dhe u rrëzua brenda në klasë, ndëron jetë 6 vjeçari. Një nxënës 6 vjeçar në Hindi ka humbur jetën pasi dyshohet se u godit me shuplak nga mësuesi i tij brenda në klasë dhe më pas është rrëzuar, gjë që dyshohet se ka shkaktuar vdekjen e tij. Ngjarja ka shkaktuar tronditje në vend, ndërsa policia ka nisur hetimet për të zbardhur rrethanat e sakta të incidentit. Sipas raportimeve të Al Jazeera, ngjarja ka ndodhur në një shkollë në Indi dhe është regjistruar nga kamerat e sigurisë brenda klasës. Pamje dyshohet se tregojnë momentin kur mësuesi i godet me shuplak fëmijën. Pak çaste më vonë 6 vjeçari është rrëzuar në klasë. Pavarësisht përpjekjeve për t'i dhënë ndihmën e nevojshme, fëmia ka humbur jetën. Policia po heton rrethanat e incidentit, përfshir ato që ndodhi para dhe pas goditjes së dyshuar. Pamjet e kamerave të sigurisë pritet jenë një nga provat kryesore në hetim. Vdekja e fëmijës ka shkaktuar reagime të forta, ndërsa autoritetet po përpiqen të përcaktojnë përgjegjësinë dhe shkakun e saktë të vdekjes.